Ju desh më shumë kohë të mblidheshin se sa të kalonin 10 pikat e rëndit të ditës. Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës mbrëmjen e së njëjtës ishte një prej atyre 1 nga 1000 rastet kur në pak minuta me shumicë votash pa debate dhe kundërshti kaloi rendi ditës mes të cilave projekti I parë buxhetor afatmesëm 2019-2021. Shpërndarja e fondeve për ndërtimin e fushave sportive, shtesa e planit për rishpërndarje të fondeve të buxhetit, si dhe rregullorja për organizim dhe funksionimin e Komisionit të Apelimit Tatimor në Bashki. Kjo pikë mori më shumë minuta për shkak të sqarimeve, por edhe pyetjeve të disa këshilltarëve. Kjo rregullore është në analogji edhe me strukturën e apelimit tatimor të ngritur pranë Ministrisë të Financave. Qytetari nuk mund të më anku tek ai që I ka bërë pa drejtësi, tek administrata. Dhe unë doja që me pa këtë komisionin në raport edhe me Këshillin Bashkiak. Asnjë mënyrë të mos dëmtojmë biznesin dhe qytetarët, por në krah tjetër të mbledhjen e taksave. Pra të ketë një partneritet mirë, po s'pat partneritet nuk ka as mbledhje e taksash. Prandaj unë mendoj që ky 60 ditë në qoftë se është e mujtën të jetë 30 ditë. Diskutimet e lira më pas ishin ato që zun hapësirën më të madhe të kohës, por edhe nxorrën në pa një pjesë të problematikave që ka sot Shkodra. Se nuk na bani një WC publike. Diku I duket pak e çuditshme, por Shkodra, ato që e mojnë mend, vetëm qendër Barros ka pas 4 investitorë publike. Mbjas ka pas 3, s'ka asnjë. Dhe ne jena pensionistë dhe detyrojna me shumë pi kafe për me shku në banjë. Në kur ne nuk kena mundësi me kryu as kushtet minimale që këto pensionistë me kalu kohën e tyre të lirë, atë kohë që I ka me. Bëhet fjalë për 840 familjet në bllokun Mark Lula, sidomos tani në sezonin e verës, ankesat janë shumëta, por është një situatë që ne e kemi në kurriz 25 vite dhe sot situata është e pajustifikueshme të pas parasysh që 80% e familjeve të atij bllokut kanë marrë lejet e legalizimeve, pra janë me status ligjor aty dhe duhet që të kemi një përgjigje sa më shpejt lidhje edhe me këtë aplikim, këtë investim që kena bërë për hartimin e projektit të ujësias kanalizimeve në atë lagje. Situata në Rus për sa për këtë administrimit territorit të hapësira publike është shumë problematike. Kam marrë me 10 mesazhe nga qytetarët e Rusit dhe presin me pa durim sistemimin pra tregut që ju po ndërhyni, por e gjenjë që kanë kaluar fatet. Edhe trotuaret, hapësirat publike, rreth rrotull, ka një situatë shumë kaotike. Të pas parasysh se është edhe një nga portat hyrëse të qytetit, besoj që jo vetëm ka nevojë për mu liruar të trotuare, për mu sistemu tregu, dhe unë nuk di a thu ka mundësi që dizajni, por gjithsesi ka nevojë edhe për riformatim urban, si thosha si zonë për të pasur një lloj identiteti. Kena problematika me liçenin e Shkodrës. Është fol, as tërfol. Për pastrimin nuk bëhet asnjë gjë. Ishte mush me barishte. Kjo përban një problematik për peshqit atë. Nuk e di kur planifikohet, si planifikohet edhe këto të t'ishte mirë më planifiku një buxhet për këtë pjesë. Kena edhe përdorimin e generatorëve, që ashtu shkaktu zhdukjen. Jena në Shkodër e hajmë peshkun krapin e malit zikja, nuk është hiç logjike, edhe me një çmim shumë shtrenjtë. Emi ndoshta salane herë në Brektrancin Bishtiqini, shqip, se nuk I ka ra Karahuan ndajna. Ka kënë 2 plashet më të mira që ka pas Shkodra. Ka 2000 qytetarë. Voldana mund t'jetë la, se ja, mund t'a ketë njoft atë zona mejna. Bregu I liçenit, sot është këthy në barishte. 12 kanale që derdhen ujnat e zeza në liçen. Derdh Dobraçi, derdh Kirasi, derdh Shkodra. Nuk e di, a do grobohen në një vend këta ujna të zeza që liçeni të ruhet si ka kënë. Ka pas partia punës, në kohën e Enverit ka pas makina korcë, e kanë kusit. Ka pas dizinfektim liçeni, e kanë dizinfektu për mushkaja. Plus kësaj është një Arian, e kam thënë edhe herë, që ja kanë dhënë liçenin dasi pronar, shitu. Ariani I liçenit qëtaj. Dhe I ke lunrat kryetare, rresht duhet me dali dit me ekip me bashkin, bregun e liçenit, se tash s'ka ujë. Me dal një ekip mirë, me dal një ekip me pa, perën që kenën. Krapi ka maru, e maroj Ariani, me 30 generatorë. Tu I fut për natë me gjujt, aty
se po fut generator, tash e parë, s'ka me veç kaj barcak I vogël t'i quhet shumë. Kryebashkiaki Ademi dhe stafi I saj zgjodhen që pyetjeve dhe shqetësimeve të ngritura nga këshilltarët bashkiak të japë përgjigje në mbledhjen e ardhshme. Mes tyre dhe rasti I Klotos Çelikut, që humbi jetën në krye të detyrës, ndërsa po pastronte kanalizimet e ujrave të zeza në Unazën perëndimore. Këshilltari Fatlum Nuria kërkoi një fond të veçantë për familjen e tij, që Ademi premtoi ta rishqyrtojë me stafin e saj dhe të shprehet në mbledhjen e muajit gusht.